Njëtërisë e përbashkët midis titularëve të institucioneve në nivel qendror dhe vendor dhe operatorëve turistik që operojnë në Durrës ka shërbyer për të prezantuar planin e masave që do të vihet në zbatim gjatë këtij sezoni turistik. Dëshimi i faturave jo fiskale dhe punësimi pa deklaruar i personave janë dy nga shqetësimet kryesore që u parashtruan në këtë takim. Drejtuesja e Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve, Delina Ibrahimaj, duke i referuar shifrave, u shpreh se janë 1190 subjekte që operojnë në fushën e turizmit në Durrës, nga të cilët 680 gjatë muajit maj nuk e kanë përdorur kasën fiskale, duke u bërë pjesë e konkurrencës së pandershme. Pa anashkaluar mos deklarimin e punonjësve, pasi është një numër i lartë subjektesh që deklaron vetëm një të punësuar, tha kryetatimorja. Janë 1190 subjekte që operojnë në fushën e turizmit në Durrës. Nga 1190 subjekte, 680 prej tyre gjatë gjithë muajit maj nuk kanë shtypur kasë. Mua më duhet shifra shumë problematike, të ndrejtën, sigurisht jam e bindur që pjesëmarrësit sot në takim nuk hynë në këtë kategori subjektesh, por duhet jetë shqetësuese sa për ne dhe për ju, pasi këto 608 subjekte kryen një konkurrencë të pandershme për ju, në fakt, që deklaroni të gjithë të ardhurat që duhet të deklaroni. Nga ana tjetër, vetëm gjatë fundjavës së fundit, janë 228 subjekte që kanë pasur rënje të xiros, ndërkohë që me kalimin e kohës dhe me afrimin e sezonit, gjithë jemi të ndërgjeshëm që qarkullimi rritet dhe jo ulet, dhe janë 578 subjekte që nuk kanë shtypur kasë për fundjavën e fundit. Ndërkohë, nga këto 1190 subjekte, vetëm 250 janë subjekte të tatimit të mbi vlerën e shtuar, pra të TVSH-s. Gjithë pjesa tjetër janë subjekte që kanë qarkullim 90 milion lek, pra që në të gjitha rastet nuk do kishin për të paguar TVSH, nuk do kishin për të paguar tatim fitim, e vetëm mbi qarkullimin që bëjnë, e vetëm e gjë që ato kanë për të paguar janë kontributet e sigurisë shoqërore. Nuk po merrem me shifrat e të punësuarve, që gjithashtu kanë problematikat e tyre, është një numër i lartë subjektesh që në fushën e turizmit që deklaron vetëm një të punësuar, pra janë të vetë punësuar të vetëm, ndërkohë që sigurisht jemi gjithë të ndërgjeshëm që një bar që rri e hapur nga mëngjesi deri në darkë është e pamundur që të mbahet me një të punësuar. Drejtuesja e tatimeve sqaroi se janë këto shifra që do të diktojnë gjatë sezonit turistik kontrollet dhe verifikimet e administratës tatimore në terren, e cila nuk ka si qëllim të ushtrojë turistinë të bizneset. Janë këto shifra që do të drejtojnë gjatë sezonit të ardhshëm kontrollet dhe verifikimet e administratës tatimore. Ne nuk kemi për synim që dua ta përsëris dhe ta theksoj që të bëjmë të vendosim penalitetet, të bëjmë kontrole. Ne duam që të kemi një qasje bashkëpunuese me bizneset. Si do të thotë që të gjithë këto biznese që unë përmenda, që nuk kanë shtypur kasën, që kanë vetëm një të punësuar, apo që kanë shmangje të llojeve të tjera, do të kontaktohen nga administrata tatimore, do të monitorohen nga administrata tatimore dhe në rast se me kontaktin ton ato nuk do të reagojnë, vetëm atëherë ne do të bëjmë kontrole në terren. Ndërkaq, për numrin 1 të tatimeve në Durrës, Delina Teferiçi, qasja ndaj subjekteve që operojnë përgjatë vijës bregdetare ka qenë bashkëpunuese, duke ju referuar edhe procesit të fiskalizimit. Ne jemi pranë tatim paguzve, jemi këshillues për të rritur ndërgjegjësimin për vetë deklarimin dhe për çdo problematikë që hasin, qoftë dhe me procesin e fiskalizimit që mendojmë që po ecim mirë me objektivat që kemi vënë vetes. Sigurisht që detyria rajonale tatimore në funksion zbatimit ligjit dhe kompetencave që ka, do monitoroj dhe të gjithë të tregus. Lidhur me procesin e fiskalizimit, nuk do të ketë shtyrje afatesh, ndërsa qasja e tatimorëve do të jetë në mbështetje të bizneseve. Në Durrës, operatorët turistik dhe jo vetëm vijnë nga një periudhë e vështirë si pasojë e tërmetit të fundëntorit 2019 e më pas e pandemisë së koronavirusit.